mbajmë duartrokitjet sepse. More, more dhe të thonë, more me lahper, mëre. Pse lahper? Mëre, lahper, mëre. Qa u Mëre, bo? mëre, more dhe të Pa, thonë, shka, mërë, more? Burri plak me nga mas grave të huja. Mëre, të Tu, zoti të vro, pre, Ej, zoti pa ka do. dal, ka dal, ka dal. She me turpi, edhe ti ta, hajte, hajte, pinte. Jam të nga mas femna Ka dal, të huja, qa po. u bo, qa u bo, Sali? Ha? Femna të huja. S'po ngoj po po eci ka dale si zotni. Kush e ka kismet, vje ve. Urdar, Aja, Sali. falo gjes. Jo, inshallah. Shka jo kom bomba, shka jeni çupish? Ti mas femrave? Po, pse? Ato po ecën përpara dhe mas tyne. E? E, qashtu? Pse mas tyne? Po, i vjetër me po kam qef pak mu harnu. A mu harnu? Po. A, po, mirë, e mrapa, a ka tjerë që? Ka, po, më edhe mrapa, edhe përmash, edhe onash, edhe anashjeltash. Krej kushtet i ka vete. A, krejt- E mas gra, e zoti vro. Qysh, valla, ja gja Sali, po më vjen shumë keq. S'ka më shka me thonë Qysh qetë, mërë pse keq. mundesh kështu? Burri plak, Po, kompani të fuqishme, po, biznes të madh, po, gruen shisa të bukur. Seksi. po shihet. Pa na kushtet, fëmija po të shkojnë në shkollë, e ti mas femnave? E tash qa po thuti, a mi nalë fëmin për shkollë unë, e? Sa veç i to e gjeta, Po, pra, a? Vallaj, Se nuk ka- është mirë. Se është ajo fjala kur nejse, se zoti ka me të vra. O, unë jam budallis, se ka disa herë kanë dash vllaznia mi me dole me shkësh tu rri. E pse se reshin? Se që ashtu ata ketë në përpuna në asgjë. e kush e rri, kush e rri vllavën e Vandomit? Qe, Vllau në Vandomit. Po, pra. Pse Vandomit, ti je vllau i Vandomit, a? Jo, unë jam vllavi i Donit. E ko emnin Dan, po shkurt e throshim Van Dam. A Van Dam, a, Oj, po pa kanë frigu. shkollum, oj, pa shkollë, oj, kërkër shkollë. Ku është më i pa shkolla, i kom shkru dy laminata në shkollë i kom shtru? Që, po je pëlla me na kishu, po je i pa shkollë, je i pa dishëm, nuk din sen, je qyqe me t'lo, me qitën ten e me terë. Ku është i pa shkollë? Ti, Unë në dash me dit jam homo sapiens. qysh? Homo sapiens. Ti homo sapiens. Po, A? homo sapiens. Që do të thot? Njeriu që posedon mendje, arsye edhe pjesë barë. A, me Pra. vetëdije të plot. Plot, Qysh? Homo sapiens, Qa u homo. bo? Na buk s'po kena me hongre ti hëma. Që to buke kam? Ti hëma, na buk s'po kena me hongre. Jo, More jo. do të thonë, ha? A, ja, nuk është ashtu qysh po menon ti, Ja, ja. homo sapiens. Ja, nuk është ashtu. Qa është? Qysh po menon ti, ja. Hëma, tha hëma. O jo bre. Sapiens. Sapiens. Sapiens, edhe sapiens si je. Po dyja ti kam. Edhe hëma dhe sapiens. Po. Pu zotit brof, more dhe të tonë. Pse, mërë, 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 la, shkër, mërë. qa ka, Ej, mërë, Mërë, ja. mërë, mërë, Ky na u ka shndërruar në filozof. Filozof? Homo sapiens është qenie e vetëdijshme. Ha. Homo sapiens është njeriu. E Pa. vetmja qenie në këtë botë me vetëdije, Ha. me dije. E këtë të kofshin Që- homo sapiens dhe që ky nuk është. Ja, bash unë A, jam që- homo Që ky sapiens. Që ky njeri me vetëdija, po ky ma shumë pa vetëdija është, pa ma shumë pa vetëdija. Ky me koni vetë shumë. O, më shumë ba nervoz, oj qur. Më shumë ba nervoz. Më falë pak, a duket të më tha qur? A duket të më tha qur? A duket të më tha qur? Pa shashi, a një ka bërë. Më së mshti me të re para këtij mileti. Më së mshti me të re para grave të huja se bosh hër. E pse e reha? E, më sjell, mëre. Më së, a një mirë, a një mirë qa bërë, më së mshti me... Jam më keq. Pasha familjen. Ej, hej, ja, ja. La, ferme. Qysh? Po ti pas ke pas gjitha drejtat, se ishe unë jam e shtypne. Kush? jam- shtypne? Ja, e kom Po? shtyp, kur e kom shtyp. A e shtypne? Janë bota Jem vjeta. kone shtyp në asi qik, e asi grua se se leje i vetën me kone shtyp në kur. Më së bëri budallisa më shtyp. O, më sjell, oj qur, më sjell, më sej. Pasha fa... Mona, mona, mona. O, Pala më të ka mahini. Normal, A mahini? normal. Më së më gënjeni. A mahini? E ja ka i tana. A, tone. ja, ja, ja. Ja, haj gore pa pëna. Kuna, mëre. A haj gore Ja, pa pëna. ja, runu pak, A haj runu. gore, a haj gore pa pëna. A, Haj gore pa pëna. Mbani, Mëre, mëre, mëre. mbani Qura, mra. qetësi. A Mbani që kështu- qetësi. Pasha familjen llaf qev qaj. Çka është kjo dashuri kështu, a? Dashuri? Dashuria e vërtet ndonjëherë është edhe me rrahje. Edhe me rrahje, kjo është preni ju, ë? Me Salihin. Me pak Qysh ta ka shpreh dashurinë e parë ky? Dashurinë kë, po ish më tina po çfarë shpreh Sofi, ti? Ka ardhur mësitë se vallai për çima kish shpreh ky, se do shpi shandet. Po mirë, mirë. A, Mirë, erdhë mësiti e u rregullueshë, me pas pas e kise marra? Qare s'ka pas pa Qysh marrë. e mësi, mësitin zoti Evropës është, tash ka shkuar. Po vetë e kom siti, oj qura, e pedin. Po qysh erdhi nga isha në korridor mësiti, është i madh. I zoti. Si gjoja. Si gjoja, ne Ha. si gjoja ja ka qellu se Po. ke si gjoja. është. Po, Pa? po ku shkova për çfarë? E kum na mat mësit. Po e tri herë ka thy. Kur e ke pa mas pari? Kur e ke pa mas pari? Kanë burrën a? Për herë parë, po. Te kryqi i Bjonit. Për herë parë e kum pa mas 6 mujve. A mas 6 mujve? E kur hivi dhëndër s'e pa? Te rroko s'ka pas rrymë atë. Te me llama s'ka pas rrymë. Ti ke dil ke s'disha kush po hin as kush po del. A të kujtohet? E këna pas bo me ren këtë ma holla hishëm. A se t'jo nga kjo në bankomat kur dush me hi me dolla. A je ti budalla? Lë të athirë se se keshë në dëgon hinë e dil aty. Ja, ja. Më më së bat temperamente. Më të kish pas dogon, bile, pa pa dogon. Pa akciz kja. Veç akciz. E rati a i mësit shpinë e mirë, pa çfarë shpijet mirë, Vallahi që është të flajsha për zotë shpia të bjen. Edhe... E këna pas rrejt. Ditën e grave, qysh kalove, mirë? Ditën e grave? Po. Sytë e poshtë i këmoj se nuk i qelqa se të e paramendu këto çfarë zibidije, veç m'ja paramendesha vije Se të karo keq, karo keq. Keq? Po. Jo, ma keq, veç me më paro fruthi edhe i here. Mirë. Qa pas ka? Ja, sonte... Qa pas ka? Sonte të kosht ajo Sofia që është gjithmonë në atë tripin e vetë, a? Je në S'kja strip s'ka. Që mu përzijet gjithkun, apo kupton? Je më përzijet gjithë për kallëzoj drejt, për të na në Kosovë e vërteta dham. A e vërteta Po, dhem? e vërteta dham. A një lyje me nejshen? Nëse, nëse do të krijosh armiq, veç thuaj realitetin edhe krijove. Shore më John E, po Luku. mirë. John mirë. Luku, nije. A, a John Luku? John Luku. A di shka ka thonë John Luku? Po? John Luku ka thonë, fëmija i posa lindur do t'janë gjitë pampersin. O, dhe ka thonë një filozofike. Ja, ja, ka thonë, fëmija i posa lindur është një fletë e bërë. Veç a di çka ka thonë? Ta Tema buna... Kadri, sa pet, a di çka ka thonë? Dhish, diçka. Jo, a di çka ka Ja, thonë? s'di. Ka thonë se morëm dhe shiqojmë atëherë do ta shohim sa kemi parë. Mirë. E, tha, e, e, fëmiu, foshnja e sapo lindur është e, fletë e bardhë. Ta, tabula O, rasa. kotër kësi. Tabula rasa. Tabula rasa. Tabele pastër. Pa. Okej, a kalojmë në Jes, po spektakël? kalojmë. Fëmija fletë e bardhë, po prinin e ka fletë zezë. Shojma A e? dihet çfarë bëhet. Apo, a? Te ke mush sonte në to. Je Po, mush. Adapteri i mirë ka Kalojmë mush. në një kaptim tjetër. A po kalojmë një kaptim Po. tjetër, si gjithherë. Do ta Si gjithherë. ftojmë një këngëtar në vazhdim. Vjen një këngëtare e cila gjithmonë ka mbet besnike nga ndaj e, e publikut të saj, të cilët jemi rrit. O, lem bre t'flas bre zoti Fal, dhe fal, vra fal, bre fal, që të fal. me të hangër dreqi me të vra, me të vra që të lem, lem flas. A, Më fal, më fal. Se është keq Ja- për hemorroideve ja- kur ja- t'ja hije i, ja ke bo- i pilqe. Ja ke bo vija uh, mrapa, fun shpinën uh, tu Ja kum bo vija se dhe vija më patën bo kur jem martue. Se vija? Se më patën ullën bllok. Edhe? Gjashtë orën to kur jem que si djathi Zvicrës. Jal, E tash një Mirë. me një. Po. Okej, kalojmë në një moment tjetër, do ta ftojmë një një këngëtar të radhës që të na sjell një këngë, apo jo? Po, ma qysh ja? Një këngëtare najmë. Një A këngëtare. një këngëtare, Një pse ju këngëtare keni tame. vendosur Po, të na gjë? kena vendos, Një definitivisht. këngëtare në skenë, një këngëtare që jemi rrit me të, një këngëtare që gjithmonë ka bërë për publikun shumë, një këngëtare që nga fëmijëria kur ka filluar që nga mosha 7 vjeçare në djep, ua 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 ua, me ritmin e saj, me dashurinë e saj për atdheun, me dashurinë e saj nga fansat, Me nuk i dëshpëroi sinqeritetin e kurrë saj. fansat e saj. Fal edhe ty të fjalë për to, fal. Në skenë. Jen. Jeni skenë, ajo, E që rrin madhja. edhe mrapa skenën ndaj ëmsënit të dënë. Ajo që gjithëherë kur ne të gjithë shujmë, motori Odonit për mrapa, ne jemi për para, pa ajo gjithëherë është mrapa ajo që na dhez neve. Motori. Motori. Për mrapa. Motori për Që na mrapa. dhez. Vjeni skenë, këngëtarja e madhe, këngëtarja e bukur, e cila nuk di A të një vërta thamë plaket. se kam qef. Thuje bre. Vjen, Mihrije.